E prej çmimin të 1 euro. 1 euro, edhe u kry. Mandej? Mandej tash. Veç që ka qa? Ma shumë mirë. Jo, pare do të me marrë ati. Po pare, të të me gjithë mirën. Ja që të çmimin 15 euro. 15 euro, tri copa. Kilën, kilën. Ej. A, paska edhe djath. Djathën e kemi në Bugarisë. Është shumë i kërkuar në treg, është shumë i mirë. Dy lloje i paska. Po, dy lloje i kemi djathët. Cili është i Bullgarisë? Komplet i Bugarisë, është cëllën duhet me ne. Okej. Apo vjen? Shërbimi është Po, e, po, e. falas. Unë po vazhdoj me do domate. Sa është kilogrami domates mërë së më tregove? 1 euro. 1 euro, a? 1 euro. E qysh do të tregon ti mu qysh do të me i matë, se nuk e di? A, pi qes tri copa, a? Hajde të këshiron. A ja kom qëllu? Që Hajde. Të kje 1 kilo 100 gram, Okej, tash. 1 euro 10 cent. Veç e rritet çmimi, Po, a? veç e prej çmimin të 1 euro. 1 euro, edhe u kry. Mandej? Mandej tash. Veç që ka qa? Ma shumë mirë. Jo, pare do të me marrë Po, ati. pare, të të me gjithë mirën. Hajde, okej. Po më Veç njërën, a? Se pas ke thojtë të mojë. A lejohet me punu me thënë dhe ajo? Jo, nuk lejohet, ja, të unë e ko. Të ko rregull. Shtash e kena një klient Lokuma, a? Po, llokuma. Lokuma. S'qa u kom mësu emrat hala, po nesër veç i mësojna për mensh, edhe dalim shesën qysh dohet. Ja. Reklamo të po pa del. Reklamo të, po. Hajde, okej, për cilës po don, për qësaj, a? Prej qësaj. Okej. Qështu, torën. Sa copa? Tri, a? Tri copa. Okej. Hajde, po vazhdoj me qëto. A pas ka hije me punu më rë këto a jo? Shumë mirë. Okej. Të mbylli. Tash për me ja di çmimin, a dona me matë, po, ca do me Po, bo? tash me qenë po. Ja që të çmimin 15 euro. 15 euro, 15 tri copa. Kilën, kilën. A, Kilogramin, po, 15. I kje 3 euro 80 cent. Hajde. Që e kryta edhe porosinë e parë, të më thonë, për sëndë.